Skulptori më i njohur Dursak Qazim Kërtusha ka dalë në pension para disa muajsh. Puna parë që ka bërë pas daljes në pension ka qenë mbjellja një bliri, simbol i rinisë të artistike në vazhdim e traditës shekullore të zonës së Ishpit në mbjelljen e ullinjve, nga ka dhe origjinën e vet. Ose mbase ka dashur të tregojë se një artist i kultivuar nuk mund të ketë pleqëri në thonjza në punën e tij krijuese. Sot Qazimi është një nga skulptorët më të afirmuar në jetën artistike të qytetit bregdetar dhe në atë të vendit. Ai është i kodogjendur në Durrës nëpërmjet realizimit të skulpturave të shumta në parapsire të qytetit. Këto vepra janë vlerësuar si nga qytetarët, ashtu dhe nga qarqet artistike brenda dhe jashtë vendit ton. E quaj gjithë bukur, që kam dalë pension në kuptimin e saj, por unë duke pasur një status tjetër artist, e filloj nga ta. Pra, një fillim i ri. E filloj të mjellë një pemë, një blin. Bukur është mjellë një pemë, kresh një kujtim, pra në studio, shpresoj që blini do ze, do rritë, edhe do kujtojt më të më blini se sa unë, si skuptoj. Qazimi ka zënë vend në qytetin e ti bregdetar të lindjes Durrësit, në gjysmë shekulli kontribut si artist që lufton për një art modern dhe emancipues. Që nga viti 68 që merë me skulpturë, imagjinoj gati gjysë shekulli që merë me skulpturë, unë e minje e skulpturë në është disi veçantë, nuk vrapoj drejt porusive, por bëj atë e knajsin time, takunisht, tuke qene edhe skulpturë mi profil shumë modern, gjithë një kam pasur edhe në shkollë, kam pasur një karakteristikë, student me tendenca formaliste, estetizante. Atëherë nësha nuk e kuptosha shumë, por tashi e kuptoj që vazhdoj i si stoj drejt kësaj linje. Sigurisht kemë pak fanca, kemë pak, kjo kultivon drejt një emancipimi për skulpturën, sigurisht. Skulptori mirë njohur Kërtusha ka një gjeografi të gjerështrirje të ekspozimit të veprave artistike, nga Durrësi deri në vendet europiane, duke filluar nga maskat e teatrit, figura patriotësh të shquar të vendit, John Lennonin e tjerë. Cilat janë veprat tuaja më të rëndësishme që kanë spikatur në Shqipëri dhe jashtë saj? Them të drejtën, unë duke qenë skulptor modern, merrem me shumë projekte, dhe në veprat që quaj ose bashkëpunime, e quaj veprën vendosur pranë padrë kulturës, dy maska me xhama, me plaka xhama, një dialogë që bëjnë dhe aktorat, së bashku me arkitektin e talentuar Viktor Dimgjini. A ishe edhe sponsor kryesor i kësaj, pra ishe një bashkëpunim i jashtëzakonshëm, dy miqtë mirë, bërë një vepër për qytetin. Ku keni ekspozuar tjetër? Qa shesh? Kam ekspozuar në Vjenë, një skulpturë bërë para 35 vjetësh, Aleksa Mosiu 2 metrë, 85, bashkë në bazamentin 3 metrë, në 2005, e kam vendosur në Vjenë. Tëmë të drejtë e falimdejt Vjenë, rrallë parë që vlerësoj figurën e aktorit madhë në origjinë shqiptare Aleksa Mosiu, edhe dytë e fundfunit e vepër e me vendosur në Vjenë pranë një rrugë që gjojnë Mosi Gajze në 2005. Tashmë Qazimi ditë për ditë gjendet në studio, me ide dhe synime të reja, pranë blirit të mbjellë prej ti, dhe natyrshëm kujdoj lindurimi për të, që vitet e pensionit të ti t'jen vite, kur nga bliri artistik i shpirtit të ti i krijues, të shpërthejnë sa më shumë lule artistike aromatike, për të kultivuar në brezet e qytetit të ti, shije sa më të këndshme artistike.